Hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Juha, moderator i personalitetit. Selam sana, ey kutlu yar. Transmetohet nga Imam Maliku, kur hyri në Medin, tha: kur erdha në Medin, gjeta disa njerëz që nuk kishin të meta, por filluan të merren me të metat e të tjerëve. Sa kaq, edhe të tjerët filluan të merren me të metat e tyre dhe kështu u bën me të meta. Por gjeta edhe disa të tjerë të cilët kishin shumë të meta, por nuk merreshin me të metat e të tjerëve. Sa kaq, edhe të tjerët nuk u morën me të metat e tyre e kështu harruan të metat e tyre. Imam Shafiu ka thënë: nëse do të jetosh i mbrojtur nga e keqja, me mëkat të falur dhe me nder të ruajtur, ruaje gjuhën tënde, mos e përdor në të metat e të tjerëve, sepse ti je njeri dhe njerëzit kanë gjuhë. Ndërsa një poet tjetër arab thotë: ruaju gjuhës tënde, o njeri, se ajo është në përk e të kafshon. Sa prej tyre që sot janë banorë në Vareza, dje ishin prej atyre që i kishte frikë çdo njeri. جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيب